Sos pushtetit qendror të pushtetit lokal. Të nderuar bashkorganizator, profesor, pedagog nga Universiteti Agjizeka, profesor nga klubi intelektualve Rrugovas, si bashkorganizator të këtij sesioni shkencor kushtuar 100 vjetorit të masakrës në Shtupeç dhe katundet për rreth të Rrugovës. Zonja dhe zotri, mirë se keni ardhë në këtë sesion shkencor për të kujtuar një nga pikat më të dhimbshme, por gjithsesi krenare të shqiptarizmes, masakrimin e qindra civilve në Rrugovë. Fillimisht, kërkoj që me një minutë heshtje t'i nderojmë të gjithë martirët dhe dëshmorët e kombit për qindra vjet deri tek dëshmorët e luftës së fundit. Lavdi. Edhe një referat i fundit i Zotit Shtëpis, ai që na ka mbledhur këtu, profesor doktor Zymer Meziri. Ju përshëndes gjithëve. Ja, si arritëm ne. Ju përshëndes edhe juve kryesi, se më shumë autoritet, dhe në shpërë se nga vizër e drejtuar këtë seancë. Unë shkurt do t'i bje, në qenë se s'ka nevoj ma shumë, kësa jere së papët. Tema ime që pak vjen nga folkloristika, pra saksisht nga etikologjia, dhe vjen nga një fush e cila të shqiptarët duket se është lavruar mjaft, unë dhe them jo mjaft, unë them se ka punë shumë, unë thëmë se ka punë për bërë dhe ma shumë sa që po bëjmë, sepse epika shqiptarëve është një për epikave më të fuqishme të Evropës. Një pjesë e saj është edhe thesar botëror, dhe pikrisht nga kjo krahin, pra nga krahin e Rrugovës, kemi thesarin më të madhë kontar, pra kemi 15 vëllime vetëm në posë kështinëve, krahës, epikës, rrike, historike. Unë dhe të ndalë vetëm të kanga, e vitit 1990, që doli, si kanë pra, nga shpirti poetit popullor, për atë masakrë pra që ndodhi, e që ishte e pa parë pra në muajnë shkurt 1990. Dhe këngëtari popullor ishte aje që iskaliti këto vargje dhe këto vargje kanë mbijetuar në histori dhe në sigurit dhe të mbijetoj. Kur e fillon kanë në mbje fjale, Aleksandri kishur nua, këjtë Rrugove me farua, apo jo, qa kishë majë e Serbi, do që Rrugove 700 shpi. Dhe nuk është vetëm djegja, po janë pasaj edhe djegja rëpët të gjatë. Dhe unë mendoj se në krejt këtë mesaj të kangës, si histori, asaj që ndodhej pra me ripushtimin, është një vargë që edhe ma e të përmenë këtu, se vargu dëshmonë se Rrugova nuk ra. Rrugova nuk ra për tokë pra, Rrugova qëndrojnë në kamë. Dhe vargu dëshmonë se nuk ra, ashtu si që dëshmonë dhe historia, levizja kaqaka në Rrugova ishte shumë e fortë, një prej levizja më të forta kaqaka, për cilë një ndrojnë studime, nga profesor të ndëruar këtu. Po, tu i Serbis nga ke pa shërri, ishte një vargë i fuqishe, jasaj kohë, një vargë që dhe sot t'i mlajnë fuqishe, tu i Serbis nga ke pa shërri, ta zonë gryke, ta vrasë shqeri. Ashtë një buri i pra, e rralë, e poezisë o në pike. Pasoj e t'i dini, por me gjithët, Rrugova nuk ra, Rrugova ashtoj, sidomos me dy një sidë mlajnë të veta, me dy krye kaqaket pra, me kjerë në Sadribardit, dhe me Saliramen, dhe pastaj kjo qëndresë të një vazhdoj dhe në luft në 2 vëtërore nga prili 21 dhe në pilen të djetori 24 me 600 luftetarë pra në Kufi, edhe në Qakar, edhe në Mokna, edhe në Smilevic, edhe Gjetiu.
dhe deri në lufën e fundit. Po kjo kan vazhdoi të jetë një kan edhe simbolik e fuqisë shpirtërore të një populli pra që nuk zhduket dot, nuk zhduket let, i një krahine pra që 200 vjet, domethënë përballet me malin e zi, që 200 vjet pra përballet me Serbinë. Por një krahinë pra që ka mbijetuar në histori. Edhe besoj të mbijetoj, ndërsa ky sesion do të jetë një borx i vogël që po e lajmë ndaj saj sepse borxhi është shumë i madh. Natyrisht ne provuam edhe para 10 vjetësh bëjmë një larje të borxhit dhe patëm sukses e ngritëm disa pllaka kompetitore që do të shihim nesër dhe do të vazhdojmë më tutje sipas projektit edhe me të tjera pra veprime që janë pjesë e një projekti edhe madhështor, edhe një projekti modest. Unë pa thonë, fërfilloj nga modestia për të kaluar të madhështia. Ju faleminderit. Të nderuar pranishëm, tashmë që jemi në përfundim të këtij simpoziumi shkencor, mendoj se do të quajmë të suksesshëm, kemi të drejtë, në qenë se vërtet ishte suksesshëm. Unë mendoj se është rasti i parë i tillë, pra të sesionet shkencore tematike, pra në shkallë të simpoziumit, që bëjmë diçka për krahinë e Rrugovës, me shpresë se do të bëjmë edhe për plagën e Busisë, me shpresë se do të bëjmë edhe për Përkurin, edhe për pjesën veriore të kafshit të Dugagjinit, po dhe pjesën e poshtme dhe për të gjitha rajonet tona të cilat kanë mësuar nga Serbia dhe Mali i Zi dhe vazhdoj të pësojnë. Në fjallën time përfundimtare, unë do t'i veçoja tri kumtesat e para pra, të tre studiuzve tanë dhe qëllitrisht për të mije, filloj dhe më thonë me kumtesën e parë, natyrisht rënditja ishte si pas alfabetit pra, për mos thamë se jam i dytja sepse se jam i pari, dhe unë mendoj se këtë duhet të respektojnë vazhdimisht. E pra, ishte fjalla se Shqiptarët kanë kërkuar pra në Paris me 1919 ardhjen ushtrisë amerikane në Rrugovë. Me plagën Mosi, sepse ishte humbur besimi edhe në Anglinë pra, sepse në Anglinë ndodhi ajo pra traktati i fshehtë i Londrës, që të coptohet ajo gripë Shqipni e 28.000 km². Në Vjenë ishte një përfim pra incizuar në kohën sa ishte gjallë pra e Sofi Kerja, pra, e familjes Qelaj, pra, e Kerit Sadribardit, dhe një përpim vërtet trëmbic që në soli, pra, profesori Vinakullaj. Elinda Dibra, profesoresha, pra, me Shkodra, soli pashtu dëshmi shumë në interes për arkivat shtetërore dhe familjare dhe për masakrën, pra, dhe vitet e rënda për shqiptarë pas përfundimit të luftës së parë botërore. Në Vijim, profesoresha nga Tirana, Admiral Musaj, soli të dhanë shumë me interes pra për Komitetin Mbrojtja Kombëtare Kosovës në denoncimin e terrorit serb mbi popullsinë shqiptare në vitet tona pra në plagën Kosovë Rrugovë në vitin 1919. Në Vijim, Fitim Ribati, profesoresh i asociuar pra në Prishtinë, sove të dhana interesante për luftën e parë botërore dhe në kuadrin e saj, Beja dhe Rrugova pra në vitet 14-18. Profesor Akif Bajrami, për krimet në Rrugova, flagë Rusi të vitit 1919, vërtet sove dokumente shumë me interes në to që i përmendi pra dhe të tjere që i ka përmendur për para pra që ka shkuar në vijim si pra. Po ashtu edhe Akif Kasoni, pra profesori një nderuar nga Prishtina, për pengëmarrjen e shqiptarëve dhe për ndrimin në dhomë të pesë dhe jo vetëm të saj, po dhe të komësisë, po ashtu soli dhanë në interes në për periodën e viteve 12-13. Ishte kumtes shumë në interes në që në e të bashkëpi pra nga profesor dr. Isandërin Azizi për dokumentet serbe rrëth aktivitetet dhe ushtarake në Rrugovë, plavë të si pra në vitin 1919. Profesori Liman Rushiti, po ashtu një prej njerëzve që është marrë në vijim si gjatë jetës së vet, pra
me qeshqen e Mbullës, pra qeshqen e Kosovës, dhe të kësaj periudhe 18-19, pra, po ashtu kishte një kompjes shumë interes për qëndresin armatose, pra, të PES dhe të Mbullës, pra, kundër mandit të zgjidhe së bis në këtë periudhe. Nësa, profesori Dr. Lush Zulvej, nga Prishtina, pra, nga Sruti Armagjik, specialisti i Komitetit të Kosovës, po ashtu në Sovit, ka në shumë interes për Komitetit të Kosovës, pra, dhe kërëngrit në vitit 1990. Në vjetë, nga Tirana, patëm kuptesën në shumë interes të akademikut, profesor Dr. Marin Lekberli, rrugova në projektet e Komitetit Mbrojtje Kombëtare e Kosovës për realizimin e aspiratave kombëtare në Kosovë. Kurse, profesori Mark Panika, i poshtë nga Tirana, për shpërngulje të rrugovës në vitin 1990, pra në dokumentet arkivore në Tiranë, qoftë në malësit e Gjakovës ose Gjatiu, pra në Gashkë Kastisë Kujtishë edhe ma larë dhe në Shkodër, soli dhe të edhona shumë me interes. Nikol Doka, studiusi në Tirana, po ashtu soli dhana shumë interesante, pra për luftën e pushtuesve serbë në Malazijas, kundër shkollës shqipe, pra në qarkun e PES, pas përfundimit të luftës së parë botërore, sepse shkolla shqipe ishin, pra në cilat i hapi pra Austro-Hungaria. Studiosi po është i përpushtuar në Shkupi, pra Qelimlita, soli vërtet po është të danë shumë me interes për krimet në mizëri të serbe dhe në lezeze, në rëvolë, në pjallë, në kusi, pra, si pas burime të Komitet të Kosovës. Recep dhe dusha i mungan, por ka dërzuar me kohë kështon edhe shkurtoren dhe po ashtu e titulloj kontesën e ti, kryemritja e vjeshtes 1918 në Lvov, Pjave Rusi dhe Masakra Shkurtit. Ashtë po ashtu një prej autorëve që ka punuar edhe më përpara pra dhe ka votuar. Profesoreshe nga Elbasani pra, Rudina Mita, kishte kontesën me interes për aspektet e reagimit mediatik të shtypit shqiptarë të Shtetet Bashkuat Amerikës pra ndaj mizërive serbe në territorit shqiptare në Kosovë në vitet pra 1920, si pas gazetave, Kuvendi, Dili dhe Albania. Dhe një geografi e largët që ne patëm fatin pra të realizojmë nga Universiteti Gjirokastës, profesor doktor Shushurisi, në soli poshtë një kontes shumë në interes për rrëthanat historike në cilat ndodhe Shqipëria pra në pillim të vitit 1990. Dhe fundit ishte kontesa anonime, pra lidhur me këngën epike, pasojat e masakrave, pra shpërngulja dhe qendresa. Unë edhe njerë ju përgëzaj gjithë për punën që vanë, dhe që do të bani në përgatitjen kontesa dhe si pas afatit e para parë 90 ditësh dhe shpresoj shumë se ne para opinionit dhe dalë me një libër të ri, po edhe me premtimin që u tha këtu pak më parë se krejt të dokumente që u përmendën pra besoj se dhe t'i bani bashkë me një libër dhe kësisoj dhe të kemi dhe më thamë një paracitje dinjetoze pra edhe një bërgj që paljajmë dhe i atyre brezat të hershën që ka nguajtur qëndresën në përshekuj. Tani, në emër të klubit të intelektualëve të Rrugovës, profesor doktor Sumer Neziri. Të nderuar pranishëm, i nderuar zotëri ministër Vlyçi, të nderuar ju të gjithë pra që keni mbërritur sonte këtu në këtë akademi përkujtimore të 100 vjetorit të Shtupeqit dhe të katunë në tjera të Rrugovës, nga Ulqini, Shkodra, Tirana, Elbasani, Gjirokastra, Shkupi dhe listët e tjera, ju përshëndes të gjithëve. Kjo që përvem në esante, është një vimësi pra pjesës simpoziumit, është një vimësi ajo që e filluam bara 10 vjetësh
me venje në plaka përbitimore, cilat do të ishin një nesër dhe do të dhëmë kurora, pra duke i nderuar të gjitha ta luftetarë, të asaj periudhe të historisë tonë, sa të lartishme, asërë të përgjakshme, të dhimshme, pra dhe të martirëve, pra të asaj kohë. Unë kam dhënë edhe po thëmë dhe sandë, si shtatë edhe ju shumica, se kjo është një përpjekje për të larë bërqë. Për të larë pra një bërqë, ndaj atyre vëllëzve që u masakruan nga Serbia dhe nga Mali Zi, vetëm në vetëm se ishin shqiptarë. Kjo është, po është tonë, përpjekje për ndryqimin në më të ishën të historisë sonë më të re, të krimeve, të Malit të Zi dhe të Serbisë një poplën shqiptarë. Të ndërruar pra njëshme, unë mendoj se më kryesori është që në këtë shënim të 100 vjetorit, po i kujtojmë këti brezi që përritët sot, dhe që të mërë vesh, pra sepse vërtet ne përmajmë pak për këtë brez dhe të duhet përmajmë më shumë, se këj është një rrugëtim i përgjakshëm, shumë i përgjakshëm i të parëve tanë, me në rëbëri, pra, nga viti 12, dhere në shëshorë 99, pra, kur Rugova dhe Peja gjatë luftës se ushtërisë shqirtarëve të Kosovës, përsëri janë masakruar, janë tashkitur dhe janë djegur nga Mali Zi dhe Serbia. Si që dhemi pra, dhere më sot, ata asë për të krime, asë për të tjerat para këtyre, asë për të tjerat pas tyre pra dhe në luftën e fundit, kur nuk jam kujtuar që t'i kërkoj të falje popullit shqiptar. Këtë duhet të dinë të gjithë, ata që janë në përgjegjësi të veçantë para këtij popullit. Ata jo vetëm s'kanë kërkuar falje, po në luftën e fundit nuk i kthyen as heshtrat e paqetërve. Pra, kjo na mëson se historia nuk duhet harrohet. Kjo na mëson se historia duhet kujtohet. Kjo në mësën se historia është rrezik të përsëritet, prandaj duhet të jemi vigjilent. Në fond, mund t'ju them se është parashikuar që në qershor të vazhdojmë me fazën tjetër të punës dhe të bëjmë një lapidar me emrat të gjithë atyre që u vranë, masakruan ose u fijuan, pra dhe ranë dëshmorë në këtë luftë, pra të vjeshtas 18 dhe të dimrit 19, po dhe të tjeret prej vitit 1912 dhe në vitin 1999. Në shkubesh të vogël, në shkubesh të madh, po besoj edhe në katunet e tjera të rrugës. Falënderoj shumë, falënderoj për në menin. Si që u të, ku jena? Shtupeq i madh. A i madh? Shtupeq i madh. Qek i madh? Që ishtë i madh? Hani i sufit, a? Eta, shjemi të hani i sufit, zha. E këtu ishtë bo krimi, a po? E këtu ashtë bo krimi. Këtë rritor? E, ma në antë atje. Ma në antë në do. Këtë është me pyt? Se me t'i gjithë këtë është një rritë e populatër që që njësa dikina. A i ka vërros, ku që në të përshme të përshme të përshme të përshme të Po, ka lëviz njome, e ka gryje të... E ka gryje ka marrë për parë? Po, edhe i ka marrë, po. Kjo pjesë, po. Po, ajo pjesë aty, po. He, aty, të me thonë, vetëm betje mortore, eshtra, pra, sepse shumica janë të djegur. Ma për parë janë të masakruar. Ja, kjo pjesë, po. E lumi ka arë, këndi e ka gryje tokën dhe të del me dalën dhe i ka prisë vorezat. Я не знаю, что это. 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 Я не знаю, что
U hap zani në bej, se malazes hinë shtupesht mafë. Në mas dite, u lidhne një besë, 300 për janë, e me tram djelit, zone vend në qatë qyqës, qatë në qyqës e keni atje, po e aty të bashin deken. Atë natë, nisi luftimi rrëpë, e sprani derin nesre, me terën ditës. Malazes, si shtegut, s'kishin mujt me ba një hap, e kishin bet për janës tyne 1.000 vetë, për shqiptarve 50. Gjithë natën s'ke luftim, me t'agum ditës krisi pushka, dhe më thonë pra të vazhdan, dhe në ditë 30, dhe më thonë të mërkuar, tetorit, para mjes dite, ushtria e malit zi pushtoj majet matë neltat 100 di inin gjytet. Dhe me thanë, djala është për datën 30, kurse tu kam rri generali Janko Vukotiq me datën 26. Pra, Vukotiqi ungujua këtu në Supeq nga data 26 dhe në datën 30. Pra, nuk hynin pej, sepse se len me hynë. Erdhën ata 300 burra që i thotë veshën knishën e deks edhe në më thonë, në nëllën këtu Vukotiqin, po dhe Vukotiqin, në më thonë, pati shumë vramë dhe plagun, sa thua dy batalane erdhen për i Berane për t'i marrë të plagosin dhe të vramë. Këtu janë edhe vorët të shehitve, këtu edhe nëllët atje në qaftë të qyqes, pra, dhe kjo është një plak, pra, për kujtimore që ndërën luftën e vitit 1912 dhe ndalje në malit e zi, spakut për 3-4 ditë, pra, këtu në Shtupeq. Kaç? Ben ne abi çok şey lafdi. Lafdi.